120 people actively watching right now. Thank you, Kreshnik. Now I would pass Tani ja fjalën Zotit Berat Rukiqit, kryetari I Odës Ekonomike në Kosovë. Berat, si jeni? A jeni aty? Tani mundeni me lëshu pra edhe videon e ju që të shihemi mirë shumë. Përshëndetje Elisa. Përshëndetje të gjithëve. Është kënaqësi për mua të jem këtu. Sidomos kisha pasur dëshirë të falenderoj mikun tim mikeshën time Lënditën, ambasadorën në Rom, zotin Orlandon. Në realitet s'kemi pas mundësi që takohemi deri tani, po besoj dhe jam sigurt se do të kemi mundësi. Dikush nga zyra jonë do të organizoj që mundësin të takohemi shumë shpejt. Është kënaqësi për mua që të organizojmë këtë në rrethana të jashtëzakonshme për arsye se e diskutuam këtë me Elisën edhe me të tjerët se për me bërë një gjë të tillë për një kohë kaq gjatë kishte më qenë shumë më mirë sikur të kishim pasur kuptohet në ndonjë mjedis mirë në Kosovë apo edhe në Itali. Po çka ti bëjmë? Shpresojmë vitin e ardhshëm apo ndoshta edhe më vonë brenda këtij viti do të kemi mundësi që ta kemi këto takime të tilla. Për arsye se është poshtë me rëndësi për ne të shohim jo vetëm mundësitë që janë specifike për sa i përket bashkëpunimit me shtetin tonë dhe shtetin e juaj, mirë po poshtë të shohim edhe mundësitë për partneritetin e përbashkët, përpjekjet e ndryshme në mënyrë që të kalojmë sfidat që vijnë nga Covidi, pra nga koronavirusi. Kjo është poshtë shumë e rëndësishme për shumë shtete tani për tani, sepse Covidi na sjell sfida të reja, bizneset dhe po i sjell sfida mirë, po shohim se po dalin dhe punësi të ndryshme nga kjo. Dhe kjo do të jetë një mundësi e mirë që të iniciojmë disa partneritete ndërmjet kompanive italiane dhe kosovare, dhe poshtë dhe kompanive tjera të shteteve tjera regionale, në mënyrë që të shfrytëzojmë mundësitë të cilat po vijnë nga ndryshimet. Unë shoh shumë kompani evropiane që po shoqërojnë lëvizjen nga Kina, Azia lindore, të t'i afrohen më shumë tregut evropian apo tregut vendor. Dhe për neve, sidomos për Ballkanin perëndimor, kjo është mundësi e shkëlqyeshme dhe kjo mundësi duhet të shfrytëzohet, por kjo nuk mund të shfrytëzohet pa e ditur se si të shfrytëzohet. Pa pasur kompani të organizuara mirë dhe të pozicionuara mirë. Jam e sigurt se kompanitë italiane janë në pozitë mjaft të duhur. Sa i përket gjithkësaj për çka po flasim, kjo është diçka për që unë e kisha ndërmend ta them, nuk dëshiroj ta përsëris atë çka u tha nga të tjerët deri tani, për arsye se Elisa, Krishniku dhe në mënyrë shumë konkrete arritën të sqarojnë detalet, besoj që e mbuluan gjithë atë çka është me rëndësi të thuhet lidhur me investimet në Kosovë. Sa përket mjedisit ligjor, kushteve pra fiskale, politikave tregtare dhe shumë fusha tjera, por tani kisha pasur thjesht të them edhe se para Covidit, para pandemisë, neve ishim duke u ballafaquar me disa, si ta them, sfida jo të lehta. Kjo ka të bëjë me stabilitetin politik, kam fjalën për politikën. Kështu që me që kuptohet dush me nda shqetësimet dhe shpresoj që edhe Covidi, pra pandemia,
do të jetë ajo e cila në farë mënyrë nuk do ta pengon zhvillimin ekonomik dhe shpresojmë që do të kemi legjislacionin e rimëkëmbjes ekonomike të aprovuar shumë shpejt. Parlamenti i Kosovës se ka aprovu dje marrëveshje ndërkombëtare, të cilat nuk lidhen vetëm me mbështetjen pra në situatën e me pandemi, por dhe mbështetje tjera që ka të bëjnë me Bashkinë Evropiane dhe institucione tjera financiare. Po ashtu në pres javën e ardhshme, apo presim që të kemi po ashtu javën e ardhshme një rishikim final apo të fundit të buxhetit. Kjo do të hapë pastaj mënyrën apo për implementimin e masave të veçanta fiskale për të mbështetur rimëkëmbjen ekonomike. Këto masa janë po ashtu mundësi e mirë për kompanitë kosovare. Jo vetëm për t'i adresuar masat e likuiditetit, por po ashtu për t'i adresuar mundësitë e eksportit dhe mundësitë e investimit. Dhe ky paket për rimëkëmbje mund të jetë shumë i mirëpritur. Harova se si u përtha më herët emri organizatës që u prezentua zoti Salsano. Por e harova emrin. Pra mund të shohim paketat të ndryshme financiare që do të jenë ndihmës sa përket investimeve të përbashkëta me kompanitë huaja, dhe kjo ka mund me ndihmu edhe eksportin e Kosovës drejt shteteve tjera. Besoj se Neil do ta sqaron këtë më mirë, po shoh shumë mundësi nga kjo paketa e rimëkëmbjes këtu në Kosovë. Po ashtu, neve jemi tani duke pritur specialistë për legjislacion që ka të bëjë me rimëkëmbje dhe që do të bëjnë disa ndryshime të rëndësishme në ligje apo politika të cilat lidhen me politikat fiskale dhe po ashtu me politika tjera. Tani kisha pasur të përmend ligjin mbi TVSH-n. Do të kemi disa mundësi shtesë sa i përket këtij ligji, pra po TVSH, sepse nuk do të kemi këtë mbledhje të TVSH-s në kufi, por do ta mbledhim apo do ta marrim këtë VAT apo TVSH pas konsumimit, jo më njëherë në kufi. Mirë po ka edhe disa masa tjera që lidhen me këtë legjislacion, do të krijohen po ashtu disa përfitime tjera edhe për investitor nëpërmjet këtij ligji. Pra do të jetë me rëndësi me përmend që për herë të parë do të kemi incentiva fiskale për biznise të cilat investojnë në Kosovë. Këto taksa do të jenë po ashtu shpiqun taksa, holiday taxes shpiqun zotria, pra të inkorporohen pra në këtë ligjin e TVSH-s, të cilat do të sjellin përfitime të shumta edhe për investitorët vendas, lokal apo ndërkombëtar, sepse do të kenë këto tax holidays, të cilat do të mundsojnë edhe krijimin e vendeve pozitave të reja të punës. Dhe kjo është diçka që do kemi mundu për një kohë gjatë, dhe kjo është kërkuar edhe nga shumë investitorë të huaj, sepse këto tax holidays mundesh mi gjetë në Shqipni, në Maqedoninë Veriore, në Serbi, por s'ka qenë mundur deri tani në Kosovë. Prandaj me ndryshimet e reja si pjesë e paketës për rimëkëmbje, do të jam e sigurt se do të jetë edhe kjo e aprovuar dhe do të jetë një përparësi tjetër shtesë sa i përket kësaj takse, të cilën Kosova tani më e ka. Nëse shikoni nga pikpamja e taksës, nuk e di a është përmend kjo nga Krishniku më herët, mirë po ne jemi i vetmi shtet në Evropë i cili ende nuk ka taks në dividend, dhe kjo është një përparësi e madhe për shumë investitor. Është vetëm një taks e vetme në
të ardhurat e korporatës, mirë po s'ka taks tjetër në dividend, edhe kjo besoj se është një përparësi tjetër shtesë për investitor. Sa i përket sektoreve, mund të flasim sa i përket para pandemisë, kemi pas trende pozitive në procesin në përpunimin e drurit, jo në eksportin industrial, po projektet të dizajnuarat, për shembull me mobile, të cilat dizajnohen këtu në Kosovë. Kjo është shumë ka arritur të jetë suksesshëm në shtetet të cilat ku diaspora është e fortë, si për shembull është Gjermania, pastaj në shtetet skandinave, por njëjtën kohë edhe në Zvicër. Shumica e diasporës apo kompanive që gjenden në diasporë ku pronart, pra janë kosovarë që jetojnë në ato shtete, pra në shtetet e huaja, po përdorin lidhjet e ndryshme që i kanë ato shtete për me i facilitu apo për me ndihmu eksportin e eksportit nga Kosova tek ato shtete ku ata jetojnë. Pra kjo është mund të ta shohim këtë lidhje pra edhe në Itali, sepse kjo do të sjellë një bashkëpunim dhe mundësi për eksportin nga Kosova për në Itali. Shohim edhe zhvillime të tjera pozitive edhe në bizneset të ndryshme të jashtme, outsourcing, është për shembull shumë biznese janë të lokalizuar në Kosovë, për shembull siç janë call centers apo qendrat të thirrjeve që ofrojnë shërbime profesionale me gjuhë të ndryshme, shkatësi profesionale gjuhësore, të cilat përdoren në këto qendra thirrjeve, të cilat janë pra biznese që vijnë nga jashtë këtu. Shoh edhe shumë zhvillime tjera në procesimin e plastikës. Kemi disa qampione këtu, lider të bizneseve sa i përket plastikës. Kanë kryer marrëveshje me partnerë të ndryshëm evropian, janë dy raste që kemi. Një është investim holandez kosovar, tjetra është Belgjik dhe Kosovë, pra investimi i këtyre dhe këtë prodhimi është i destinuar për eksport. Pas kjo kompania, pse këto kompani nga Holanda dhe Belgjika kanë vendosur me me investu dhe me u bazu në Kosovë, është për shkak të konkurrëshmërisë. Ata kanë shku në Afrikën Veriore, kanë shku edhe shikun në shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor dhe në fund kanë ardhur përfundim që të vinë në Kosovë, sepse kanë gjetë partner të dur dhe nga të dhënat dhe nga atë që kanë pa këtu, kanë ardhur përfundim, sepse Kosova është 40% ma favorizuese për ta, se sa pjesë tjera të regionit. Si që tash edhe Mahera, se sa edhe nga shtetet të ndryshme, si që është Afrika e Jugut. Kjo është ka këshim pasë të shohim edhe me Italit, kompaninë italianeve, të shohim disa sektor, disa potenciale që të sjellim nështë një rast të mirë, të gjejmë një partner të dur këto, të promovojmë si tregim i mirë, si diçka e suksesshme që dhe tjerë të shohin, dhe është njëra më mirë për të tërhekur investitorë tjerë. Mund me folë për gjithë ditën, por nëse nuk kemi diçka në praktik që me u tregu që shtu funksionon mirë, është vështirë me i bind tjerë që të vinë këto. Unë pajtona plotësisht me atë dhe kemi diskutuar shumë herë me Elisën, po ashtu kam diskutuar edhe me Lënditën edhe me ambasadorin. Dhonat, çështja me dhona, na duhen dhonat sakta për të bindur dike, apo për me ndihmu vendimin e dikujt që ata të vendosin edhe të vinë këto. Pra duhet të punojmë edhe në këtë drejtim së bashku.
me sektoret këtu në Kosovë, po njëjtën kohë edhe me qeverinë dhe agjencionet që ofrojnë statistikat të ndryshme që të kemë dhëna. Kjo është diçka që është mjaft e rëndësishme që duhet përmendet. Unë shoh mundësi pra edhe nga pandemia dhe ajo që ka dalë nga pandemia dhe shoh mundësi tjera, shoh edhe vullnet të mirë nga secili këtu për të pas diçka konkrete, jo vetëm me importu nga Italia, sepse na po importojmë tani për tani shumë apo produkte kyçe industriale në Kosovë, shumica tyre vinë nga Italia, po ashtu në sektore të ndryshme. Por kishim pasur dëshirë të shohim më shumë eksport nga Kosova në Itali, po edhe më shumë investime nga Italia në Kosovë. Kemi pas disa diskutime me ambasadorin Orlando se si t'i qasim i kësaj, si të lëvizim e tutje. Kjo është hapi parë fillestar për këtë vit. Dhe së bashku me Elisën, kemi pas disa ide dhe jam i sigurt se do t'i intensifikojmë këto komunikime që i kemi pasur, sepse baza e gjithçkaje është që dhe vërtet po dëshirojmë të arrisim bashkëpunikim në tregtim dhe investim. Kjo bëhet nëpërmjet komunikimit të rregullt, shkëmbimin e komunikimeve, të njohurive, dhe shohim se çka mund të jenë aktivitete konkrete në mënyrë që t'i qasemi më mirë kompanive, qoftë kosovare, qoftë italiane. Faleminderit shumë. Shpresoj që qëndrova brenda asaj kohe që më është dedikuar mua. Faleminderit shumë. Fjalimi ishte praktik dhe thjesht në temë. Tani japim fjalën dhe fokusohemi më shumë në tema që në agro-ushqimi dhe sektori i turizmit. Tani do të ftoj zotin Isuf Cikoqi, shpresoj që e theksova mirë emrin, Ministri i Bujqësisë, Pilltarisë, Zhvillimit Rural, është drejtor i politikave bujqësore dhe tregtare. Mirë se Përshëndetje. Besoj që po ndëgjohemi. we can hear each other. Është kënaqësi I am pleased që jam pjesë e këtij that I am part of this webinar ose këtij takimi të or this meeting organized formë virtuale. in a virtual way. Normalisht Of course, that it's honor as well, and a privilege that was given opportunity to me to be part of this virtual meeting and to talk in the name of the Ministry of the Agriculture, Forestry and Rural Development. It's really great having this kind of meeting and to talk about the opportunities and talk about other opportunities that we might have between our two countries, but of course without leaving aside the support and investment that Italian country did in the past as well, in within whole Kosovo territory, but also specifically in our ministry. Before I start with the presentation, I would like to say a few words, just short, saying a few words about, I don't want to talk more than time has been allocated to me, because I know that we had lots of losses during the wartime, and the recovery time, of course, it took time
and there was needed investment soon after the war to recover. And after the war, it was focused like welfare, construction like houses, etc., buildings. So this ministry wasn't, agriculture was not priority, but with the time, agriculture became one of the priorities of the Kosovan state, and with a specific focus in production. And then a few years later, within the agro-processing sector. The data that you can see here in this slide are from the report. I think that it's under interest of all of you to have the information. I believe some of you as a participant have this information because the Ministry of Agriculture have the green report or drafts green reports with all data, but always those belong to previous year. So the data there that are presented in this slide, those belong to the 2019 that are extracted from the green report. And this green report is within our web page as well. And you can have access, and every person can have access if they are interested to see those data in regards to the agriculture sector. From this surface that you saw in the previous slide, you can see that Ministry of Agriculture contributes with 70.2% in GDP. Agriculture export consists of 17% of general value of the export, and agriculture has a 22.8% share in total employment. The utilized area of agricultural land that changes from year to year, that depends all from the usage of the farmers as well. So you can see that mainly it's the arable land is 43%, then also meadow and pastures is more than 2%, is orchards, vineyards 3%. If we refer to the right part of this slide, you can see, unfortunately, because Kosovo is a small country, the surface of it or territory of it, so the farm size according to arable land is small, so we have more agriculture land with a smaller size are dominated farms with the small sizes, and which is not very convenient, of course, for the developing of the agriculture sector, and present some difficulties to use those or utilize those services from the farmers. Regarding strategic plan within the ministry, of course, that the development of the sector for agricultural, forestry, and rural development, it's one of the priorities, and this plan to have a special treatment in the next period, medium term, in order to increase production, reducing production in the country level, reducing the import of agricultural products, or replacing it with the domestic products, maintaining existing jobs and creating new jobs in agriculture sector. The strategic plan of the ministry aims to support investment projects in restructuring the physical potential within the farms, direct support for agricultural production, and creating facilities for this sector. When we say the helping with the fiscal policies and other policies. Vision and the mission of our ministry is to have structured and competitive agriculture with the region, orientated by market demands, of course, to contribute to the balanced development of the economy, environment, society,
agricultural welfare and improve the standard of living in rural areas. So this is a vision and the mission of the Ministry of Agriculture that does have for the development of agriculture structure. As objectives of our ministry, as we said, strategic, midterm, and short-term objectives, we will list some, like increasing the competitiveness and efficiency of primary agricultural products in order to achieve import substitution and exploit export markets. Of course, by increasing the quality, improving quality and hygienic standards of the farm. Of course, we do have the considerable processing of the agricultural product, but we want to improve the processing and improve quality of that processing. Improving, of course, as I said, quality and hygienic standards in factories that do the processing of these products, agricultural products, then a sustainable rural development and improved quality of life, including here, of course, infrastructure in rural areas through the promotion of agriculture and other economic activities, which are in harmony with the environment or life itself, creating employment opportunities in rural areas, especially through rural diversification and alignment of the Kosovo agriculture with that of the EU. Those are main objectives that Ministry of Agriculture have for development of the agriculture sector. If we refer to the budget allocated from the government of Republic of Kosovo for the Ministry of Agriculture, which means support as well of the development of the rural and sector, and the main beneficiaries are farmers, of course. You can see in this table that for 13 years, the budget mainly gradually was increased for the Ministry of Agriculture, which is a good sign, because this sector have been started to be treated as a priority. So I am highlighting now the value of the budget for agriculture last year was 60 million, over 60 million. Having in mind capital investment, goods and services, and all general that are connected with the budget of the Ministry of the Agriculture. Currently, implementation of the ARDP plan for rural development. Maybe I didn't mention earlier that the Ministry of Agriculture have a plan 2024 for rural development. We had it before, but above that plan now, based on that, they have a next plan. And they also had some supportive plans, and then they planned new plan 2014-20, of course, and use the opportunity to thank all donors to draft this plan. Currently, it's being drafted plan for 2024, and then there will be some other supportive programs. The implementation of the ARDP plan is based in two main pillars that correspondent to with the politics or policies of the EU. The first pillar is agriculture or direct payment, and the second pillar, rural development on investment grants. In this slide, I presented the amount allocated for those two programs or those pillars mentioned above. And from 2008 to 2019, and luckily you can see here as well,
that the means of support, financial support for those two supportive programs that Ministry of Agriculture, like direct payment of subsidies and the grants for investment, have been increasing from year to year. And luckily, it was given opportunity to us to expand agriculture sectors by supporting through this financial support. And this year, those two programs have amount more than 40,000 million. 23 million in total are dedicated for the first pillar, direct payment, and more than 23 million are for the second pillar for investing grants. Of course, as I said in the beginning, Ministry of Agriculture, the main focus had in support of primary production. And in the first supporting programs, it was not given support or direct focus to the agro-processing industry because it was lacking raw material. But by increasing surfaces and cultivating services and different cultures being cultivated, Ministry of Agriculture with the support programs have planned and have foreseen to support agri-processing industry as one of the important sectors within the Republic of Kosovo. But at the time when the Ministry of Agriculture was not supporting directly through supporting programs this industry, it was supported by the liaison office of the European Commission. So when they did not had funds from locally, they did it from the European Commission, which still continues. But also now, meantime, our state, we have this also from the Ministry of Agriculture. There is a good tradition in regard to agro-processing industry for some sectors, like its dairy products, fruits and vegetables, meat sector, wine sector, and other drinks sector. Of course, there are sub-sectors as well. There are good experience with them too, but those are like the main agro-processing industry in processing those agricultural products. In regards to support of agro-processing industry, which I mentioned earlier, there have been some years now the Ministry of Agriculture supports directly this sector through Measure 103, which is investment in physical assets in processing and trading of agriculture products, mainly in dairy products, meat processing, fruits and vegetable sector as well, and wine production sector. So this is where the main focus of Ministry of Agriculture is, with the financial help by supporting these enterprises so that they can expand their capacities and advance with fulfilling standards, other standards, so to have better quality. It's worth mentioning that those enterprises that deal with agro-processing, this is regulated legally. They know they know where they need to be registered, licensed, etc. Registration is done in the Food and Veterinary Agency, and there is also database within the agency for all those enterprises that are registered and licensed and that have a right to operate or to have the activities in regards to collecting and processing those products. Unfortunately, Kosovo or Ministry of Agriculture doesn't have special strategy for this industry, but the strategy was based on the strategy of the agriculture of 2000. Ministry of Agriculture planned to have a specific strategy for advancing those enterprises or this industry. So it's within our work plan to draft special or specific strategy that will be used in supporting further and orientate further development of this industry.
This industry, of course, as I said, is industry which is promising, does have capacity, but of course needs further support from the state and those enterprises to be able to advance and to expand the capacities and to improve the standards in regards to the quality of the products. I hope that I'm within the minutes allowed for me to speak. So I try to present and reflect situation within the agriculture sector, but of course we are open for anything that you might be interested for, if anyone is interested to furthermore know about this. Thank you. Thanks a lot for this presentation. So we understood there is a good margin for improvement, and you are... Sì, para permissime. Sorry, I was on English. Ok, mi ripeto, grazie davvero per queste informazioni. Capiamo che c'è un margine, diciamo, di miglioramento che il Kosovo, le autorità, l'amministrazione preposta ci sta seriamente lavorando anche con l'aiuto della comunità europea. Passerei a questo punto la parola a Lumturie Ghezzi per una presentazione sul settore turismo. Lumturi, the floor is yours. Can you hear me? Thanks a lot. So I think that we have to put on the slides. Yes, I'm hearing you. Do you hear me? Yeah, perfectly. I ask Leo Cărcovanga Leo in Kosovo to put on the slides. Here they are. So thank you very much for inviting us at today. So let me first introduce myself. I'm Lumturi Ghezzi from the Ministry of Trade Industry of Kosovo. Ministria Tregtis Industries në Kosovë. So since we have here interpreter, I prefer to speak. Tani pasi që mund ta dëgjoni për kthysin, unë kisha preferuar të flas në gjuhën shqipe. Pra turizmi në Kosovë. The tourism in Kosovo have lots of opportunities from the investor side, on visitor side, having in mind that the Kosovo, during its history, have had, soon after the war, tourism had a very big development, and this made it possible for the private sector to expand tourism and promote in the international trades. So tourism in Kosovo is quite developed now, but of course it's also in the phase of further development because Kosovo has a lot of potential which are concentrated mainly in natural resources, cultural resources, etc., etc. Now a little bit about Kosovo, just a short presentation about Kosovo. Kosovo is situated in southeastern Europe, Western Balkan. So it's exactly in the middle of Balkan. So many civilizations have been crossed there, been there, so that made it possible that Kosovo to be frequented and visited by many, since it's in the heart of Balkans, and this made it that for Kosovo to have diverse culture, because many civilizations have come and gone and been there through different period of times of history. The capital city of Kosovo is Pristina, one of the largest cities, Pristina, of course, as well, and it's bordered with Macedonia, North Macedonia, Serbia, Montenegro, and Albania. As you can see, territory is big, 10,908 square meters. We have mild continental climate, so we are very strong winters with snowfalls, which makes it possible to develop winter sports. Then also we have nice soft
summer weather, which is very appropriate for visitors to come and visit at that time. When it comes to religion, we have in Kosovo about 2 million inhabitants. Majority of them are Muslim religion, about more than 90%. The rest are Catholics and Orthodox. Airport code is PRN, as you can see. The currency is euro, and this is an advantage for visitors and investors. Languages, as it was said, majority speak Albanian, but also Serbian, Bosnian, Turkish language are spoken as well, because in Kosovo we have so many ethnicities. But most of Albanians and youngsters speak fluently English language, and this is advantage as well for further tourist development in Kosovo. Economy, Kosovo is ranked in the countries with low level of economic development. Mainly, the economy of Kosovo is based on import and goods products, but also there is some agricultural development, but tourism is a sector, very important sector, and it's for future sector that actually will have an impact on economy and welfare of our citizens. This was acknowledged by the government as well, and it has been approved by the government because government have taken seriously this tourist sector. National parks of Kosovo. Kosovo have many protective nature parts, but mainly are two national parks, Albanian Alps, that have a surface big as 60,000 hectares. And there's another one, another part in a southern part of Kosovo, known as Shori Mountain, which is known as a national park with around 39,000 hectares. So those are two main natural resources, and also for tourism as well, main resources. And mainly in those two national parks, tourism is developed. In those two parks, which are very rich when it comes to flora and fauna, we have also wild animals, which are protective species as well, like it's, for example, brown bear, or lynx, or brown eagle, etc. Mainly those are present in our Albanian Alps. So there are also 390 types of wild flora, starting from flowers and different trees. So those 2 points have huge diversity in regards to flora and fauna. Kosovo, as I said it, is a small country, but that have very rich history. And this makes interesting place and attractive also, because has a diversity and it's kind of different from other countries which are known for Europe, and that many other tourists like Asian countries European countries are quite well known, but Kosovo, it's not much explored for them. So this makes Kosovo more attractive in aspect of tourist development, but also for investment, because it's promising sector. The main strengths and opportunities of Kosovo tourism are, we have listed here, as you can see in this slide, based on the studies that the tourist department have done. So location, good geographical location and accessibility. Now accessibility, we have made it possible through highways that we have now in our country now, so you can have very fast transport, road or air transport. We have very good
airport, which is modernized and with international standards. We have also richness and diversity of natural, now cultural resources. Then we have interesting history and tradition, rich and diverse gastronomy. We have people which are very friendly and with the really hospitality is very present. So in all studies and surveys that we do in Kosovo, the very key thing or something that they like a lot, that visitors like, it's that people in Kosovo are really, really friendly, which they maybe don't find in as much in other country because of our tradition, history, and because of our unity that we present. And then also close relations and a cooperation with other countries in Western Balkans. We have also a very developed diaspora. This diaspora is definitely needs to be treated well from Kosovo, and it's also target for sustainable tourism in Kosovo, because diaspora now they have foreign citizenship, so they are bringing the friendships, the people over there, the acquaintances from the countries where they live, and they bring in the Kosovo, which is very important. Another close point is good prices, favorable and competitive prices. So I tried with short words to explain a few points, but of course there are lots more things that need to be explored. Let's talk a little bit about statistics. As you can see in this graph, number of the domestic and international visitor and nights spent, as you can see, it's increasing, especially last few years, like from 2006 till now. And this means that definitely the tourist sectors have priority, should have priority, and it's promising, even though so far was not promoted that much, and there is still not it's not yet good image. It's not recognized that much abroad as a touristic designation. But now we will talk a little bit about accommodation capacities in Kosovo. Based on one research we did with Swiss Contact, because Swiss Contact is it's based in Kosovo and helped us in and supported us, and that is doing continuously for developing tourist sector. And this research have presented this trend and showed us this trend about the accommodation capacities in Kosovo, and then together with the statistical agency, you can see that majority of the accommodation capacities are hotels. As you can see, most of the accommodation capacities are focused in hotels. We have about 190 hotels, and then we have motels. So accommodation is offered mainly in hotels and motel, which is not in compliance with what Kosovo can offer, because as you can see that there is a lack of guest houses or hostels. Let's not talk about camping spaces or bungalows. So it's not much is done. Accommodation capacities or this kind of types. So those are not hotels or motels like big buildings, but that can offer
accommodation and be more in touch with nature, kind of. So opportunities for investments are opened, but why not in hotels as well invest? In these slides, I will present, talk about countries, cities, sorry, where are more focused the accommodation capacities. As you can see, beds and rooms in Pristina, because Pristina is capital city of Kosovo, and where all dynamics are happening, like social, society, cultural activities is mainly happening there. And so that's why mainly hotels are focused there, concentrated in Pristina city. But does not mean that other places don't have or should not compete with Pristina. Then it's Prizren, then Peja, Istog, Ferizaj, Jiljan, etc., as you can see in the slide. But what is worth mentioning, for example, in Peja, in the region of Peja, even though there is many beds there, despite that, in a part of Rugova, and some strategic point for tourism, there is lacking some capacities. Let's say also in region of around Brezovica, mountains offshore, Brezovica, there could be more accommodation capacities, which are actually required by youngsters, because youngsters are more important to have winter tourism there, and this is not in compliance with the demand, or not matching the demand, those capacities. So if you can see, there is a need for the investment in the sector of the accommodation capacities. Tourist resources available in Kosovo, we have divided these ones in primary tourism resources, secondary and niche tourism products. As you can see, priority is nature tourism that is concentrated in nature, in towns as well, restaurants, and heritage also, which is also important. So there is a need for further investment, or maybe perhaps a better promotion to be able to develop and other sectors as well within the tourism. Just for you to be more clear, where are main attractions within the different towns? You can see we have divided 4 regions or 4 cities, kind of to say, and where are more focused or concentrated attractions, natural or cultural attraction. You can see Pristina, Peja, Prizren, and Jakova. Those are main 4 destinations. I'm talking with outskirts as well, with the outskirts of these cities as well. Natural heritage. We talked about natural heritage, just to present some pictures, really beautiful pictures. For example, waterfalls. You can see here Mirusha waterfall. It's a natural monument, a protected natural monument. Then it's very interesting, unexplored yet, which is also it's promising for tourist development as well. Then we have small lakes and we have small lakes, 6 small lakes and other waterfalls. We can see lakes too, but there are more lakes and more waterfalls which are not seen in the pictures. This waterfall is 22 meters high. The beauty in it is if you see from the distance, but at the moment you cannot see this from distance because there is no investment there. So you don't get to see all of these waterfalls and lakes, but the beauty can be seen only if you see from the distance and see all the smaller waterfalls.
for if it's accessible just for visitors and move around here, watching it from different angles. This would be really very nice. For example, there could be activities like hiking, uh, different kind of games in the water, and eco-friendly standards as well. And by protecting always nature, which need to adapt as well. So there is need also for touristic office to have a tourist infrastructure so that to be more accessible for visitors. This is what I wanted to share with you. There are plenty of places like this. Now we have cultural heritage. As I said it, cultural heritage in Kosovo date from different periods of times: Illyrian, Romac, Byzantine, Slavic, etc. So this makes Ottoman as well, Ottoman, which is mainly concentrated in Prizren as well. And this makes it really with lots of variety, diversions, the huge diversity. If we talk about Prizren, for example, Prizren, it's a place known for accepting different cultures, different religions in the same space, and they have great harmony, all religions and cultures there. That's why it makes it really specific and worth visiting, comparing to other places where you can see one religion. So architecture that is offered, it's really interesting because same time you can see beautiful church and beautiful mosque standing close with each other, which shows that they have a great harmony when it comes to culture and religion. And lots of other things that it's really worth mentioning and seeing there, seeing different monasteries, museums, etc., etc. Also, we have another picture you can see here. You see the bride picture there, picture of the how brides looks before, and it's a old tradition, known only for Prizren region, and could be an interesting product for the visitor to see how the brides looked once upon a time. The main activities that are available in Kosovo are we have listed here. You can see mainly on activities in the nature can be done, like hiking, skiing, snowshoeing, mountain biking, rock climbing, caving, via ferrata. Via ferrata, for example, via ferrata is a new touristic product, artificial one, which at the moment we have 3 parts in Kosovo that have this, in the northern part, southern, and the western part. Then we have other activities like trekking, biking, camping, and paragliding. And the cuisine, Kosovo cuisine is as well as in other countries in Balkan, it's diverse because of the different cultures that and different civilizations that were present in our country, and that's reflected in our cuisine as well. Or we have traditional food, modern food as well. You can find restaurants, good restaurants, Turkish ones, Greek restaurants, Croatian, Italian, Japanese, Chinese restaurants. So it's a country where are kind of accepted all different cultures and they adapt them in the gastronomy as well. We wanted to list here some of the gaps or obstacles, what is lacking actually when it comes to human resources or skills that are lacking in Kosovo. And this is done based on one of the research done by the Tourist Department. For example, we can see here that in the Kosovo is lacking, for example, we don't have specialist managers for hotels or like general manager or
hotel human resources manager. So those are some of the tourism. For example, not enough for marketing online, ecotourism. So those are some of the skills that are lacking in our country and that should be thought about more seriously about this, and perhaps offering training in this aspect and develop those skills. Innovation, mainly innovation in Kosovo are focused in innovation products, process innovation, management innovation, which is done through businesses. Kosovo has a big potential for the further development of gastronomy. For example, if we see our traditional and modern cuisine would be very important to cross those two. It's nice innovation. Many innovative products are present in Kosovo. For example, we have now the adventure park in Pea, which is all fully eco-friendly. It's really a wood infrastructure, so compatible with nature, and it's a very attractive product for youngsters that we have plenty of them, youngsters, and it is being frequented a lot by youngsters there, but it's lacking something like this in Pristina, because Pristina have lots of youngsters as well and a bigger number of inhabitants, so something like this is lacking in Pristina, somewhere near Pristina. Sorry for interrupting you, but I see that our time is passing very quickly, so if you can shorten. Thanks. I am at the end of the presentation. Okay, thank you. Okay, thank you. So for any question, you you can contact me at this email address, and I am in your disposal. Thank you very much for that presentation. I was slow in reactivating my audio. Ok, thank you, grazie Lumturi per l'intervento molto dettagliato, ricco di spunti. E adesso passiamo alla sezione che normalmente è quella che interessa di più gli imprenditori, quindi l'abbiamo lasciata strategicamente alla fine per tenervi tutti incollati al video. E I would like to give the floor to Neil Taylor from the EBRD in Kosovo. Director Taylor, are you there? Drejtori EBRD-s. Hi everyone. Good morning everyone. It's a tough act. Mirëmëngjes. Është i pam disa imazhe të shkëlqyeshme, shumë të bukura të Kosovës. Pak kemi mbrapa me agjend, kështu që të mundona pak a shumë që mos të flas edhe shumë gjatë. E di e kuptoj edhe se Kosova është një vend shumë mikpritës dhe i bukur, se përket kush jam unë si Liza jam kryesuesi i IBRD-s në Kosovë. IBRD-ja është institucion financiar në Kosovë, pra Italia është aksionar 9% në këtë bankë, pra këtë bankë na jemi dedikuar për me ndihmu pra sektorit privat, pa financimin e sektorit privat, pra ofrojmë financime për ata nëse janë në dispozicion për ta nga drejtime tjera. Çka mundohem na si bankë është që të me mundësu pra reforma politike në mënyrë se i përket investimeve nga sektori privat. Kosova është bërë antare e IBRD-s në dhjetor 2012, dhe që nga ajo ku kemi investu dikun gjysmë miliard euro në ekonomi. Strategjitë tona pra kanë qenë financimi, tranzicioni ekonomisë së gjelbër, integrimi dhe konektiviteti, dhe nëse flasim banka apo
BRG, pra na financojmë nëpërmjet bankave komerciale lokale në Kosovë dhe financimi pjesa 3 pra është me ndihmu edhe NVM-t, në njëjtën kohë dhe pjesa tjetër është me ndihmu ato projektet publike. Pra janë bërë shumë çka deri tash dhe është fol shumë sa i përket asaj çka u tha deri tash, nuk do të përsëris, po vetëm ndoshta disa gjëra do t'i them. Kosova na shohim se si një sikurse pjesë tjera të Ballkanit Perëndimor janë të rrethuar me shtetet e BE-s dhe i është ofruar pa bashkangjitjes me BE-n, çka nuk kupton kjo për investitorët, nuk kupton se Kosova edhe pse ka sfida ende të shumta në Kosovë, po është drejt aderimit me BE-n duke i implementuar standardet e BE-s, pra BE-ja është partneri kryesor për tregti dhe shumë korridore të transportit janë mundsuar nëpërmjet Kosovës dhe ka të dhënë kontribut mjaftueshëm këtë drejtim. Kosova është edhe anëtare kohët e fundit në ENSOVI, e cila është operatore të transmisionit logjistikës. Nëse Luigi flet më vonë, mundet me fol po ashtu lidhur me pasurinë e granteve dhe që ka BE-ja për me mbështet këto Kosovën pra në këtë drejtim. Kjo është me rëndësi me mendu për Kosovën, se Kosova është në drejtimin e duhur, drejt BE-s dhe Kosova, siç tha edhe dikush më herët, nuk ka menaxhuar me tërheq investime deri tash mjaftueshëm të ngatuhet shtetet tjera në Ballkanin Perëndimor kanë arrit. FDI vetëm 3% të GDP-s kanë arrit të arrin, për shkak kjo kryesisht në patentshmëri dhe kjo është kryesisht që vjen nga shtetet që kanë diasporë të madhe në ato shtete pra. Po FDI-ja dhe kufizimet, të gjitha që janë këto bëjnë që Kosovën e qesin në një shtet që ka mas pak të kufizime në vërtet. Kosova ka është përmirësu shumë në bërjen e biznesit sa i përket kësaj dhe në indikator të ndryshëm. Kuptohet, situata politike ende është problematike, mirë po, si që tha kolegu më herët, ka përfitime fiskale dhe popullata është e re, kostoja e fuqisë punëtore është ende e ulët, prandaj ka shumë arsye pse Kosova se ka kuptim që të investohet në Kosovë dhe të jetë destinacion për investime. Nëse flasim për impaktin apo ndikimin e koronavirusit, kuptohet se ka pas, mirë po deri tani Kosova, GDP-ja Kosova është rrit dikon për 4% në mënyrë të qëndrueshme prej vitit. We're predicting now, forecasting now that the economy Ekonomia të rritet dikon për 5% këtë vit, mirë po deri tani po shikojmë për të shohim se si do të jetë vitin e ardhshëm për shkak të me shpresë se do të përmirësohet më shumë vitin e ardhshëm për shkak të situatës që kemi pas. Edhe pse janë humbur shumë punde, po ndalesa bizneseve, mirë po është më rëndësi edhe remitancat që vinë. Sektori financiar është pajarin që të mbjetoj mirë, të kryejnë punën mirë, ka qenë në realitet një tregim i suksesit që nga pas lufta. Pra, gjëja vetme që ndoshta ende nuk është si duhet në Kosovë është ndoshta prezenta e bankave italiane, siç është Unioncamere të cilat po operojnë edhe në vende tjera të regionit. Mirë po bankat që i kemi në këto Prokredi, Raiffeiseni, NLB-ja, ATB e tjera janë të huja dhe udhëhiqen mirë, janë likuide dhe spaku nuk po shohim ndonjë problem apo rritje të depoziteve për shkak apo zvogëlim të depoziteve për shkak të koronavirusit. Pra drejt tani mund të themi se edhe përkundër krizës gjendja është ende mirë, mund të shohim se si do të vazhdojnë më tutje. Folësit e mëhershëm përmendën disa sektore se ku ka përparësi
të cilat Kosova i posedon, kisha thënë, kisha potencu, sidomos në sektorin e energjisë, po i financojmë pro firmat që mundsojnë, pra që punojnë me erat, apo ka mundësi të shumta edhe në minjera, na jemi duke investu edhe në minjera, në këto lloj operacione. Kosova ka rezerva të shumta, jo vetëm të thëngjillit, që për fat keq kanë rezerva të shumta, mi po ka edhe zinkun, nikel, krom, bakër, vetëm i përmenda, hekur. Prandaj kjo është një sektor i rëndësishëm. Pra, po ashtu edhe sektori i teknologjisë informative, është sektori vetëm që ka me balans pozitiv. Kosova përfiton shumë sepse e ka popullatën e re të cilat e njohin gjuhën angleze dhe ka përparësinë këtë drejtim. Dhe me ka prezencën më të madhe të kompanive të IT-s. Po ashtu prodhimtaria, për sidomos për punimi i drurit, një numër i kompanive të BE-s, për shembull muajt e fundit kanë filluar me eksploru potencialet e vendeve apo shteteve të Ballkanit Perëndimor, duke i përfshi për shembull prodhimtarinë e produkteve të ndryshme. Kosova ka shumë çka që mund të ofron. Tjetra që ka banka mundet ndoshta të ndihmon është prokurimi. Po ashtu kemi pasur një kompani italiane, GCF, e thom keq nëse e thom në italisht nuk kam e thonë mirë, s'po them hiç, ka të bëjë me rehabilitimin e kurudhave. Dhe do të ketë po ashtu mundësi tjera. Neve jemi duke financuar edhe transportin urban, trajtimin e mbeturinave, ngroja qendrore e kurudhat, energjia përtrirëse, etj. Ka shumë mundësi për këto ndërtime. Sa i përket asaj se si EBRD-ja funksionon dhe çka mund të ofrojmë neve, siç thash edhe më herët, neve kryesisht punojmë nëpërmjet bankave komerciale. Kjo është mënyra se si e bëjmë, ofrojmë kredite pra bankave. Po ashtu, kjo ka të bëj edhe nëpërmjet ndihmës të granteve të BE-s, që ata të përmbushin ato standardet e BE-s në mënyrë që të arrijnë të kenë këto grante. Po ashtu kemi programe shumë të mira biznesore. Po ashtu ofrojmë financimin direkt për projekte, për shembull, që mund të ofrohet nëpërmjet bankave komerciale, prandaj mund të jenë investime pak më të mëdha, ndoshta me afate më të gjata kohore, të cilat për shembull bankat komerciale nuk mund të ofru. Një shembull shumë i mirë, janë disa, po një do ta përmend, është Kivo, është një shoqëri e përbashkët holandeze kosovare. Këto i kemi financu këtë kompani, tu bazu në atë profilin e kredite që ka pas kompania holandeze. Pra e kemi financu nëpërmjet kompanisë holandeze, po nëpërmjet ka pas edhe partnerin në Kosovë. Kjo është diçka që unë e kisha konsideru dhe kisha propozu për kompanitë italiane që ta bëjnë një lloj investimi të tillë. Para disa viteve, thjesht po mundona me zgjeru pra financimin apo investimet në Kosovë, ne kemi themelu një fond të njohur si MF, është 48 milion fonde së bashku me BE-n, po ashtu me disa palë tjera dhe qeverinë italiane, dhe kjo ka ofruar për 19 qasje në ekuitet. Ne në mënyrë tipike kemi shikuar me investu një me ne edhe me ata, prandaj edhe investitorët italianë shumë të mirëseardhur të investojnë në këtë së bashku me partnerët lokal dhe mund t'i ofrojë edhe informata tjera nëse dikush është më interesuar.
Dhe në fund çka kisha pasur dëshirë të përmend është se këshillat biznesore neve po ashtu përveç financimeve direkte që i ofrojmë, neve ofrojmë kemi ofruar projekte këshilluese me biznese të ndryshme në Kosovë, deri tani dikun 60-70 vjet për shembull plane mirë. Dhe çka mund të ofrojmë tjetër është që investitorit italian të mbështesim që të gjejnë partnerin lokal nëse dëshirojnë pra të investojnë në Kosovë. Pra unë jam dakord nëse ka dikush pyetje mund të përgjigjem pyetjeve tuaja dhe mund të jeni në kontakt me mua për nëse ka dikush ndonjë interes. Pra, faleminderit. Faleminderit shumë. Tani japim fjalën Luigi Bruza, është drejtor i operacioneve në zyrën e BE-s në Kosovë. Molto bene, buongiorno a tutti, mi sentite bene? Perfettamente, la sentiamo. Ok, ho mandato ieri una breve presentazione. Gjithve, Sì. Tirana fillimisht ne menaxhojmë fonde europiane për integrimin e Kosovës në procesin e afrimit të saj ndaj Bashkimit Evropian. Procesi do të jetë i gjatë, por kështu që kjo sjell ndihmesën apo mbështetjen e Kosovës. Unë jam përpjekur që të përmes këtij slajdi që po shikoni tani, sa harxojmë ne, ne shpenzojmë rreth, kemi investuar apo jemi duke investuar në prej 2014-ës të IPA 2-shit, si instrument është një instrument që statistikat janë të kandidatëve dhe para kandidatëve në Kosovë në 7 vitet e fundit kemi investuar 870 milion euro. Këto janë programe kombëtare, çdo vit është një program që ndryshon prej 80 deri në 100 milion dhe pastaj janë edhe projektet e infrastrukturës që menaxhohen nga organizatat e tjera si BEI apo institucionet e tjera gjermane si Casa Deposito apo këto 870 milion euro qysh mund të shikoni rreth 37% e tyre shkon në mbështetjen në 23% që shkon në mbështetjen e qeverisë të qeverisë, shkon në zona të përcaktuara apo të çështjeve ligjore të Kosovës, shkojnë në duke punuar me partnerët tonë të Ministrinë e Drejtësisë, për sa i përket korrupsionit, i cili është një fenomen shumë i përhapur që dhe në disa çështje e kufizon pak këto resurse, sepse korrupsioni është dhe për të garantuar një menaxhim financiar të rregullt duhet të bëjmë shumë kontrolle. Kjo natyrisht sjell përdorimi i resurseve humane. Dhe siç mund ta shihni, rreth 64% që mbetet përfshin infrastrukturat apo kit komunitetin. Atëherë për të
për të eksportuar në Europë duhet të testohen të gjitha këto mallra që transportohen dhe në mënyrë që për shembull kur një pompë benzinës blen atëherë kur të blehet 1 litër e benzinës të jetë brenda serbatojit 1 litër e benzinës. Për atë edhe duhet të bëhen këto kontrolle. Duhet të kemi këto laboratorë të masave që masin këto janë disa lloj shembull që unë dëshiroja t'i bëja për të bërë të kuptojmë se çfarë bëjmë dhe se si shpenzojmë ne këto të holla. Atëherë po shkojmë tek slajdi tjetër, atëherë në shkurtimisht i kemi disa të dhëna në lidhje me të disa rezultateve praktike, për shembull Sibyl Registry, që është një database ku vehen të gjitha dhënat e pasaportave, certifikatat e lindjes e tjerë, është mbështetur nga ne dhe janë mbledhur 3.1 milion rekorde. Përpara kanë qenë të gjitha nëpër libra dhe të gjitha janë transportuar në server, janë të gjitha të dhënat e qytetarëve që deri në 1990 ishin banor në Kosovë, janë të përshkruar dhe digitalizuar. Kjo është për të bërë të mundur një analizë apo të gjitha dokumentet e lindjes apo të trashëgimisë që shkojnë përcillen ndër vite. Pastaj mund të përmend hekurudhat që janë ndërtuar me IBRD. Pastaj jemi duke ndërtuar shkarkimet për mbeturinat e ngurta, për menaxhimin e ambientit në Kosovë, jemi duke investuar me partnerët tanë jo vetëm në për shkarkimet apo depot, por të jetë edhe një cikël virtual në sektorin e mbeturinave, si mbeturinat e diferencuara, edhe teknologjia italiane mund të jetë e dobishme në këtë rast. Imagjinoj që ju si operator, çfarë ju intereson, si të merrni pjesë në procedurat e tenderive europiane. Duhet të jem shumë i drejt për drejt. Duhet të them që 99.5% nuk ka një slide, nuk ka asnjë, atëherë nuk ka asnjë informacion në Prag, lidhje me Prag. Atëherë të gjitha kontratat që ne i kemi janë kontrata për tendere. Për shembull për një marrëveshje direkte për t'i dhënë një, sepse është për t'ia besuar dikujt deri në 20.000 euro. Pastaj ka disa procedura pak a shumë të thjeshtëzuara që kalojnë përmes pjesës tenderuese, për shembull për shërbimet, kontratat të shërbimeve deri në 300.000 euro. Ka një procedurë restriktive që publikohen deri në 60.000, mund të ftohen 4 firma, por deri në 300.000 euro mund të publikohen lokalisht apo mund të kalohet përmes kontratave kuadër për të seleksionuar paraprakisht firma të cilat do të vehen në konkurrencë me njëra tjetrën. Këto kontrata kuadër janë deri në 1 milion, kështu që firmat italiane që dëshirojnë të marrin pjesë në mënyrë të qëndrueshme, në mënyrë të rregullt në kontratat e shërbimeve, duhet që
duhet për shembull për një kontratë përfundi 1 milion euro, duhet të përzgjidhen, pastaj të vehen, duhet të kenë një konsorcium dhe pastaj zgjedhen 3 nga të tyra në bazë të dhe për çdo call ose pastaj do të vehen përballë njëra tjetrës dhe do të marrin pjesë në bazë të konkurrueshmërisë. Gjithmonë në bazë të shërbimeve dhe atëherë banda apo tenderi që për të cilën ti merr pjesë, për shembull për një shumë prej 1 milion, 2 më të rëndësishmet për të marrë, atëherë kompetenca teknike është e rëndësishme që të jetë fokus. Në 5 vitet e mëparshme, 2 projektet në projektet e shkarkimit, atëherë ajo çka është kompetenca teknike, faktori i rëndësishëm dhe i dyti është dhe shifrat apo të kesh një kapacitet logjistik apo kapacitetet ekonomike. Për shembull, për një projekt për 1,5 milion që duhet të bëhet brenda 3 viteve me 500.000 euro në vit, duhet të kërkohet që kjo shumë të arrihet 1,5 milion në 3 vite, duhet të kërkohet një kapacitet financiar i cili mbulon në një vlerën prej 1 milion apo 1,5 milion. Kjo është një ide se si funksionon futja apo hyrja e këtyre të dhënave. Atëherë për të gjitha furnizimet e përgjithshme bëhen procedurat lokale për fundi 100.000 eurove dhe sido që tjetë atëherë ka procedurat të thjeshtëzuara dhe mbi 100.000 euro gjithmonë ka procedurat të tjera shtesë. Të gjitha këto publikohen në gazetën zyrtare dhe në webfaqet tona. Për fundi 100.000 euro, ne kemi këtë procedurë më të thjeshtëzuar ftesëse. Domethënë për fundi 10.000 eurove, atëherë është kontrata direkte. Atëherë për fundi 5 milion, atëherë gjithmonë janë procedurat ndërkombëtare. Pastaj bëhen bandat e publikuara lokalisht. Për fundi 300.000-ve mund të bëhet një procedurë më e thjeshtë ftuese. Duhet të them që pse në Itali harxhohet kaq shumë kohë për të bërë një aplikim. Zakonisht kohërat tona për një bando ne kemi nënshkruar një kontratë prej 70 milion për filtrat e ri të impjantit të denoksit për të mundur inoksin. Kemi kushtuar 5 muaj deri në publikimin e bandos apo tenderit. Është një kontratë shumë angazhuese dhe e komplikuar. Kështu që për të qenë sa më të qartë është një check-up që bëhet për të gjitha objektivat dhe procedurat për tender. Kjo nuk e ndalon procedurën bazë, sepse në momentin që bëhet selektimi, ne japim 15 ditë kohë
për objektivat. Do më thënë, ju transmetohen të gjitha dhënat, atëherë të gjitha shumat dhe të dhënat gjykuse, pastaj i tregohet firmave se si duhet të i tregohet se sa pika kanë marrë këto firma në aplikimin e tenderit, dhe cilat janë pikat e saj të forta, në mënyrë që të përmirësohet në të ardhmen, por nëse dikush dëshiron të bëjë një apel, mund ta bëjë direkt në zyrën tonë në Bruksel, por në qoftë se nuk është i kënaqur, atëherë mund ta bëjë edhe apelin në gjykatën e Brukselit. Zakonisht këto raste janë shumë të rralla sepse është një procedurë, është shumë e rëndë, duhet të kesh një avokat i cili të jetë në gjendje të paraqesë një apel në gjykatat e Brukselit. Atëherë, gjykatat e Brukselit mund ta pezulloj procedurën. Kjo ndodh shumë rrallë sepse të gjithë komitentët janë të gjitha të dokumentuara mirë, të gjitha projektet tona. Komiteti i vlerësues është i përbërë prej 5 që përbëhet prej 5 dhe 3 prej tyre janë anëtar të komunitetit evropian. Mund të jenë edhe agent vendor që punojnë në pjesën e menaxhimit brenda delegacionit ton apo zyrës ton, por gjithmonë është një proces shumë i detajuar dhe shumë mirë i standardizuar që lejon vlerësimin e ofertave. Kështu që shumë rrallë, edhe për shembull në vitin e kaluar, në mënyrë pak artificiale, një konkurrent ka paraqitur, ka prezantuar një objekt, atëherë ka paraqitur një rast në gjykatën e Brukselit, por pastaj është refuzuar sepse është shënuar kontrata dhe procedura mundet të shkojë përpara deri tek gjykata, por në momentin kur nuk gjykohet, paguhen damet palës tjetër që ka vuajtur dhe kjo sjell faktin që në qoftë se përveç rasteve përveç disa përjashtimeve bllokohen procedurat, por përndryshe kjo është një lloj mësimi apo kjo është një lloj shembulli se çfarë mund të bëj Italia përveç që mund të jap open space jep mundësinë për të shikuar në detaj të gjitha procedurat e tenderimit. Atëherë, në qoftë se dëshiron të aplikosh, dërgon procedurë. Atëherë, çfarë ne jemi duke bërë? Siç e thash, tani do të prezantoj për fat atëherë ne kemi 17 nuk dua të hyj shumë në detaje se çfarë nderisa nuk paraqitet tenderi, nuk mund të tregoj por mund të tregoj në mënyrë më të gjerë gjitha programet se çfarë mund të ballafaqoheni përmes ambasadës. Gjithmonë ambasada është në dieni për programet që ne po dërgojmë, kështu që mund të kërkoni gjithmonë nga ambasadat për të gjitha projektet të cilat shpërndahen vendeve anëtare me të gjitha detajet e projektit të vendeve anëtare, apo mund të vizitoni ose mund t'ju themi se çfarë do të ndodhë në vitin e ardhshëm.
Atëherë tani do t'ju tregoj ndër vite se çfarë është e programuar. Atëherë prej 2017-s ka pas kontrata në ndër vite. Unë mund t'ju spjegoj se çfarë do të ndodh çfarë mund të jetë interesante për. Atëherë në 2017 kemi një technical assistant prej 500.000 euro që kontraktohet deri në fund të vitit dhe do të koncentrohet në aksesin e Kosovës në community që janë programe të subvencioneve në sektor të ndryshëm si për ndërmarrjet e vogla, për qytetarët apo EU citizens. Është një kontratë shërbimeve për të ndihmuar Kosovën për të marrë pjesë në këto fonde. Do të kemi pastaj 4.900.000 euro, nuk po di mami lezu, për zyret atëherë për zyret apo mbështetjen e ushqimit dhe veterinarisë, dhe do të jetë një konsulencë prej 1.600.000 euro për shërbimet e dedikuara të mbrojtjes së ushqimit dhe sigurisë së ushqimit, të trajtuara nga Agenzia e Veterinarisë në sektorin e kafshëve në veçanti. Atëherë, këto kontrata pune këto kontrata dhe këshillime do të dërgohen deri në fund të vitit, do të lancohen në fund të vitit. Atëherë në adresat të cilat do t'i shikoni pas pak, do t'i shikoni të gjitha mundësitë apo bandat e garave që mund të merr një pjesë. Atëherë kemi prej 2018, se kemi IPA 2018, ndërtimin e një shkarkimit prej 4.900.000, por nuk mund t'ju them në detaj që do të ketë një kontratë prej drejtimit të punëve. Kemi firma italiane të cilat punojnë në drejtimin e punëve dhe kështu firmat inxhinierisë apo shoqatat e inxhinierisë, kjo është një mundësi e mirë. Duhet t'i lançojmë këto tendere për semestrin e parë të 2020, semestrin e parë të 2020. Nuk kam përmendur kur janë disa kam përmendur më herët disa shërbime, kontratat të shërbimeve. Tek SIDI lejohen gjithmonë në bazë të bandave që merr pjesë. Do të jetë një bandë e cila është interesante për ikubetus, çka do të thotë për ato ente të cilat punojnë afër universiteteve, punojnë afër sektorit industrial që kanë një kapacitet të shprehin rolin e ikubetos për startups, për këto janë në këto 3 milion janë është e parapare dhe disa ndihmesa shtesë dhe ato entitetet të cilat do të selektohen do t'i jepet këtyre startupave të cilat do të zgjidhen nga gjykuesit. Pastaj do të jetë edhe një konsultim shumë i rëndësishëm në lidhje me përmirësimin e sistemit edukues. Atëherë në Kosovë është një vend i ri dhe jemi duke investuar në edukim apo arsim. Duhet të jetë prezgjedhja e testeve shkollore,
po ashtu edhe rekrutimi apo sistemi i rekrutimit të profesorëve, apo klientelizmi i ri që është shkatërrues për impaktin edukues. Do të investojmë dhe po investojmë edhe tani shumë në resurse të konsulencës, në ekspertizë nga ministritë dhe komunet, sepse në Kosovë edukimi është decentralizuar tek komunat. Komunat i selektojnë apo i përgjedhin profesorat apo mësimdhënësit. Dëshirojmë të shmangim që djali i kasapit të hyjë të bëhet profesor, sepse jep favor apo i bën favor komunës. Problemi është sepse ka një korrupsion në nivele të larta, por edhe në nivele të vogla. Për atë sektori edukativ apo shëndetësor ka një impakt shumë të rëndë të sistemit. Atëherë do shkojmë përpara, do të kemi përpara edhe fonde për shkollat dhe për personat me aftësi të kufizuar dhe të ndërmarrjeve të të ndërtesave publike. Të gjitha këto bande do të publikohen, por megjithatë do shkojmë tek slajdi tjetër, IPA 2019, kemi 3 milion bursat të studimeve. Kjo është atëherë do të selektohet një entitet deri më tani këto programe shkollore apo bursa të në administrimin publik të ardhshëm kanë qenë të menaxhuar nga British Council, por tani kontrata me Brexitin me British Council ka përfunduar. Tani do të përzgjedhim një entitet tjetër të përzgjedhës që do të punojë në sektorin edukativ. Unë po mendoj Dante Alighieri në Itali, apo institutet e tjera të cilat kjo mund të jetë një entitet që mund të menaxhoj bursat e studimeve. Kemi 4 milion euro të dedikuara në përmirësimin të ICT-ve, të informacionit dhe teknologjik. Më falni për në sektorin e teknologjisë dhe digitalit janë 4 milion euro që do të dedikohen jo si për konsultimet, shërbimet e konsultive, po ashtu edhe për materialet dhe pajisjet IT. Social protection do të jetë një call prej 400.000 euro. Kjo do t'i dedikohet popullatës civile në për disa zona të disa entiteteve të interesuara, do të jetë edhe kjo kohë. Ndoshta tani do shkoj edhe tek 2020, IPA 2020 do kemi një konsultim për kualifikimet profesionale, mirënjohjet e kualifikimeve personale. Atëherë sot për sot dikush është i diplomuar në shëndetësi, duhet në qoftë se shkon jashtë vendit duhet të bëj provime shtesë apo njohje të shtesë në mënyrë që tu njihet ajo diploma apo provime. Ne dëshirojmë që këto procedurat Se può parlare più lentamente, mi chiedono gli interpreti. Mi scuso, sto cercando di rispettare i miei tempi. Va bene, per concludere... Atëherë për të përfunduar, do të jetë një kontratë e vogël për
për Justice Academy do të jetë një kontratë për mbështetjen teknike prej 1 milion euro në sektorin digital që mbështet Ministrinë e Drejtësisë. Norvegjezët kanë investuar një case investment, ka qenë atëherë ky sistem duhet mirëmbahet me një margjin dhe materiale apo përmes sistemeve hardware që të menaxhohen këto sisteme. Kjo intereson gjithashtu shteteve anëtare për të selektuar entitetin e ardhshëm nacional të këtyre projekteve, do të menaxhoj si për shembull e gjitha pjesa e sigurisë si policia apo gjyqtaria, drejtësia, hetusia të kenë një të ketë mbështetje edhe nga ana e policisë apo sigurisë të gjitha ato aktivitetet të sigurisë shtetërore. Mund të them që mund t'ju jap disa informacione verbale me programet që do të karakterizojnë ciklin e ardhshëm të kooperimit që është vendosur në Bruxelles përmes verdiktit të javës së kaluar për programin e ri të 2021-2026, pasi që përmban resurse thelbësore dhe bën pjesë në këtë paket. Atëherë IPA do të ndryshojë në ciklin e programimit sepse do të jepen resurse në bazë të maturimit të projekteve. Ne kemi një problem të arretrateve të projekteve të kalume. Disa projekteve apo shumë projekte të cilat janë prezantuar të papjekura apo të papërgatitura na kanë sjell ngrirjen e projekteve përfundimtare apo pezullimin e tyre. Dua të them që IPA 2021 do të ketë një bonifikim për ta përfshirë Kosovën në bazë të madhësisë së saj apo firmave të specializuara në këtë fushë. Do të jenë të gjitha kontratat të cilat do të thirren në 2021-ën. Do të jetë ndërtimi për menaxhimin e mbeturinave toksike, storage apo vendi depozita për këto mbeturinat e rrezikshme, do të jetë rreth 12 milion. Pastaj do të jetë projekti për shkarkimin e ujrave të zeza apo që vjen atëherë në gjitha këto llaçra apo mbeturina të cilat rrjedhin nga ne jemi duke përgatitur projektin për ndërtimin e këtij impjanti të trajtimit të ujit në bazë të masisë së saj do të jetë rreth 8 milion. Do të jenë edhe 2 milion për përgatitjen e projekteve. Ne tani jemi duke koncentruar tek Kosova B dhe për shkarkimin e nitriteve. Faza e ardhshme e projektit për kontrollin
e oksideve të zodit. Do të jetë një kontroll shërbimeve për rreth 2 milion euro për këtë projekt. Pastaj do të jenë intervenime në sektorin e energjive rinovuese. Do të punoj me KfW, që është një bankë gjermane. Atëherë, kjo është një projekt i vërtet, francezët financojnë trajtimin e ujrave dhe mbeturinave për të gjithë qytetin, dhe ne bashkë me KfW dhe bashkë me institutet të tjera do të financojmë EIB-n, në qoftë se nuk e kujtoj gabim, grumbulluesit e ri të ujit në lidhje me sistemin e ujrave dhe kanalizimit. Ku 20 milion do të jetë mbështetës dhe 20 milion do të jetë një kontribut apo hua që do të japin institucionet ndërkombëtare. Tani duhet të them që këto janë projektet më të rëndësishme që mund të infrastrukturore, projektet infrastrukturore më të mëdha dhe për ndërmarrjet italiane të cilat janë kaq afër me kufirin e Kosovës. Kështu që nga një gushti deri tani, të gjitha tendera që ne publikojmë ne i publikoni në Europaid. Atëherë tani e gjeni drejt për drejt. Atëherë do ta mbyll sajtin për një gushtit. Këtë sajt do të jenë. Atëherë tani do t'ju përmes këtyre slajdeve do t'ju tregoj adresën e re të. Atëherë TED-i, çfarë është? TED-i mbledh të gjitha tenderat që janë të prezent në Bashkimin Evropian. Po jo vetëm në Bashkimin Evropian, po të gjitha shteteve anëtare. Atëherë këto dy adresa kanë filluar të funksionojnë, ne kemi marrë komunikimet, por megjithatë ne kur t'i selektojmë participantëve, në qoftë se gjejmë informacione të thjeshta, të lehta, por janë shumë lehtë të përdoren. Atëherë adresa e parë është TED-i, siç e shihni edhe në skerm, dhe portali tjetër quhet EFD. Vetëm një sekond, më falni. Derisa ta hap. Ja, tani e hap. Ja, kjo. Atëherë në ajo EFD e shikoni adresën, kam bërë. Atëherë në cilin vend ju dëshironi të bëni verifikimin, vendosni emrin e vendit që verifikoni dhe mund t'i shikoni, pastaj ju liston të gjitha bandat apo projektet të cilat hidhen në atë vend. Për shembull, mundet me selektu edhe një rajon apo një instrument dhe mund të shikosh të gjitha bandet apo dhe mund të shikosh se si janë të organizuara për vendet. Pra, mesazhi im, shikoni internet, ndjekni këto bandat, mbeteni në kontakt, të qëndroni në kontakt me ambasadat kosovare apo italiane dhe të rrini të azhurnuar me informatat se çfarë po ndodh dhe
Dhe në bazë të unë nuk mund të jap një privilegj kërkuj në askujt, por megjithatë nuk është asnjë, por unë nuk e kam asnjë problem të them që në vitin e ardhshëm do të jetë një nuk e kam problem të them që do të hidhet një shumë e caktuar për një sektor të caktuar, një band, dhe ju mund të merrni pjesë. Mbasi atëherë duke përfunduar këtë, unë ju përshëndes dhe për të gjitha informacionet na kontaktoni direkt në adresat tona dhe ambasadat. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit. La sessione domande e risposte. Lojmë në pjesën e pyetjeve dhe përgjigjeve. Disa janë edhe me shkrim. Dua të kaloj fjalën zotit Francesco Titi, shefi i lidhjeve të jashtme të Simes, i cili mund të na jap edhe disa informata shtesë në lidhje me pjesëmarrjen, dhe zoti Tili dëshiroj t'i them ta pyes, na është përsëritur në lidhje me tempestikën apo kohën e QDP-s, të Western Bankes Frameworker. Tani ja kaloj fjalën zotit Tili. Atëherë do të jemi shkurtër që në mënyrë që t'jap kohë edhe pyetjeve. Uroj që këto slajde të shifen. Atëherë në këtë pikë, atëherë po shkojmë tek pikat dhe çfarë është Simes dhe çfarë, dhe pasi që veç zoti Salzano veç e ka thënë se çfarë, atëherë Simes ka dy shtylla të rëndësishme që falë edhe farmezinës tonë spondiet, ja. Rappresentano di che cosa si tratta e quali possano essere quindi le finalità strumento per strumento. Quello che li unifica sono alcuni punti qualificanti. Intanto sono tutti strumenti ai quali le aziende italiane possono aderire attraverso un portale elettronico, quindi sono strumenti integralmente digitalizzati, fanno parte del portale comune con SACE, quindi un'azienda italiana che voglia avere una panoramica complessiva di tutti gli strumenti che vengono offerti a un unico portale di accesso all'interno del quale potrà trovare sia gli strumenti di mund të gjej instrumente si atëherë aspektet e tjera përveç këtyre financimeve për sistemin bankar që Simes menaxhon direkt nga shteti dhe i nxjerr apo erogon përmes portalit financimeve të finalizuara në mënyrë digjitale dhe të konfirmuar dhe digjituar, janë të thjeshtësuar sepse taksa e kësaj është shumë e ulët, sepse është 0.0 diçka %, e shikojnë një komponent të fortë ndaj fondeve pa kthim. Duke parë kanë qenë të pezulluara kuotat parciale, atëherë secili prej këtyre instrumenteve jam munduar që të gjitha ndërmarrjet italiane janë të rezervuara për PMI, të cilat do të shihen edhe në një hapje të afër.
Kjo është një inovacion e cila do të shikoj nuk është një inovacion që shikon direkt vetëm ndërmarrjet që lidhen sot si iniciativë që i afrohen EU-s, por janë instrumente jo me banda, por është një portal ku ndërmarrjet kanë dhe janë instrumente të cilat kanë marrë një rëndësi të përshtatjes dhe shumë thjesht me fluks për 600.000 euro dhe me një fond pakthim prej 300.000 euro. Unë do të vazhdoj tek slajdet e tjera dhe instrument për atëherë në mënyrë më specifike se cilat janë shpenzimet. Dua të them që të gjithë intervenimet, duke qenë që të gjitha janë financime minimis apo të eroguara, dhe të gjithë ne i njohim, atëherë kjo i jep një operativitet më të gjerë që ndërmarrjet të arrijnë të marrin mbështetjen e plot për të gjitha shpenzimeve operuese, që në këtë fushë unë dëshiroj të them që në Kosovë ne kemi 15 kooperime, 2 për futjen e siç e shihni të gjitha kanë hollësitë e tyre dhe aty ku dëshiroj të ndalen pak është pjesa e trashëgimisë. Janë të gjithë atëherë këtu janë me qëllime të atëherë kjo është një mbështetje financiare integruese që shkon në favor të ndërmarrjeve që kanë një kuotë pjesëmarrje apo një kuotë financuese neto të verifikueshme. Dhe një raport mes investimeve të realizuara dhe thesarit adekuate dhe të ndihmoj, kjo është logjika që të ndihmojmë ndërmarrjet të jenë më të forta dhe më konkurruese. Do ndalohem pak tek atëherë, siç tham më herët, sipas institucionet deri në dhjetor të këtij vitit janë ndërprerë të gjitha aspektet e erogimit të garancisë parciale për këto instrumente. Kjo operativitet i garancive vlen për të gjitha pyetjet apo kërkesat me shkrim që prezantohen deri në 31. Aspekti tjetër i kontributit në fondin pakthim është që bën akoma pjesë jemi duke bashkëpunuar me të gjitha degasterët, sepse do të futet brenda Komisionit Evropian si kooperim shumë i ngushtë për të cilën ne po presim, autorizimin përfundimtar e cila na lejon të rrisim prej 20 deri në 40% të gjithë fondeve pakthim me një maksimum që do të ke një impakt në fondin e pakthim dhe do të na lejoj të shtojmë akoma mbështetjen që jepet në mënyrë më efikase dhe eficiente. Atëherë, siç të gjitha shumat apo vlerat janë në rritje, ne shohim importet maksimale aktuale, të cilat janë shumë domethënëse dhe përmbledhin
Dhe mund të them që gjëja më e rëndësishme i shohim të gjitha të përmbledhura në këtë slide. Atëherë prej gushtit do të shohin dhënat për ndërmarrjet, sepse kërkesat për pjesëmarrje do të un solo ufficio vedrà la possibilità di portare questi uffici a 3 realtà fisiche e alla finanziabilità del magazzino che sarà a në funksionalitet të magazinës e cila atëherë është esenciale që atëherë modifikimet le piattaforme proprio i marketplace che hanno un dominio di primo livello denominato nel paese di destinazione. Con questa atëherë me këtë modifikim e cila do të shikohet mbas disa ditëve, të gjithë dominjët do të jenë në përputhje apo në përputhje të financuara. Atëherë në këtë moment që po gjendemi edhe për prezencën komerciale jashtë vendit, është një prezencë gjithmonë, është një prezencë virtuale, edhe në nivel edhe ato të nivelit virtual do të financohen dhe të gjitha figurat digjitale dhe mbi të gjitha figurat të cilat do të vënë në dispozicion në aktivitet të ndërmarrjeve italiane dhe jo vetëm ato të lokalizuara në Itali. Për të përgjigjur drejt për drejt edhe pyetjes së mëparshme që është bërë, atëherë Simes ndërhyn direkt në shoqatën në vendet target si pjesë e Italisë. Ne investojmë përveç fondeve tona një mbështetje të rëndësishme përmes fondit publik në menexhim nga Ministria e Punëve të Jashtme. Duhet të them që e cila erogon pjesëmarrjen në shtesë në këto fondet Simes, e cila Simes mbështet ndërmarrjet italiane më të kualifikuara, për të cilat kemi folur deri më tani, në nivel internacional. Atëherë kjo është një obligim moral, kjo është një obligim moral që ne bëjmë që mos të zëvendësojmë ndërmarrjet italiane me ndërmarrjet e tjera të huaja, por të mbështesim ato në rritjen e tyre jashtë vendit. Në qoftë se mundohemi të reduktojmë kostot e ndërmarrjeve që mund të arrin për të mbështetur financimet përmes një banke të sistemit kombëtar shumë domethënës, ne drejt për drejt kontaktojmë ndërmarrjen që zgjatë prej 8 viteve mund ta lejojmë ndërmarrjen që të mbjetoj dhe të punoj në sektorin që ka punuar. Atëherë kemi një numër të gjelbërt i cili përgjigjet gjithmonë për çdo asistencë të ndërmarrjeve, po ashtu edhe e-mailin dhe të gjitha strukturat të cilat dhe të gjitha institucionet. Atëherë ne ndihmojmë dhe përpiqemi që të përgjigjemi të gjitha kërkesave
Atëherë slajdet do të jenë në dispozicion të gjithëve dhe të gjithë ju mund të shikoni të dhënat që ju interesojnë. Prezantimi ishte shumë i shkurtër, por për të gjithë ata që dëshirojnë të thellohen më shumë, mund të më parashtrojnë pyetje dhe ju falenderoj shumë. Faleminderit juve për ndërhyrjen. Shumë e qartë keni vënë në dukje pastaj për e shikoj një sajt shumë mirë të strukturuar dhe export credit guarantee që janë shumë themelore për të punuar në këto tregje mbi të gjitha, në qoftë se punojmë në Kosovë apo në Shqipëri apo në Ballkane për të garantuar kredin ton. Atëherë unë do të kaloj drejt për drejt. Nuk e di në qoftë se qysh po procedon. Kush dëshiron të ngrisë dorën apo kush dëshiron të përfundoj me pyetjet. Në qoftë se është dikush që dëshiron të ndërhyjë drejt për drejt, ne e monitorojmë dhe mund t'ju japim fjalën sapo të jetë e mundur. Dëshiroj të them diçka. Atëherë internacionalizimi. Ne merremi me internacionalizim. Ne bëjmë që sistemi apo në mënyrë më të koordinuar, ndoshta pikërisht emergjenca na ka lejuar, na ka dhënë një shtytje shtesë që të dhe fjala bazë apo fjala ndërmarrja, fjala që prezenca e ndërmarrjeve italiane të jenë në botë, ne pikërisht duhet të përjashtojmë konceptin e dekolizimit. Ju mund të na dërgoni të gjitha pyetjet që dëshironi. Ne do të bëhemi ndërmjet. Atëherë na shkruani një email në Pristina, kjo@.it në pjesën tender është një. Atëherë, kush është në gjendje për të ballafaquar botën e garave apo garave publike, atëherë këtu si referim ne kemi prej vitesh një sajt external që mund të where you can write select disa alerta apo njoftime atëherë prej ambasadave, prej IQE, prej odave ekonomike, apo secili që është jashtë mund të në nivel informativ apo preinformativ përmes këtij që përfshin të gjitha projektet që parashihen që do të ndodhin pra në si banda. Dëshiroja të atëherë një gjithë materiali do t'ju jepet përmes të njëjtës faqe që jeni kyçur në këtë program. Do të keni edhe të gjitha materialin që sot kemi shtjelluar dhe regjistrimin e këtij eventit. Zoti Tili foli edhe për të gjitha financimet që jepen për panajiret italiane. Atëherë, si ne italianët mund të ndihmojmë kosovarët të marrin pjesë në këto panajiret italiane. Kjo është një çështje që ne si IQE që
që i shoqërojmë jashtë vendit deri në mars në secilën prej panajireve ku iqe ka marrë pjesë deri në 2020-ën. E njëjta materje menaxhohet prej Kjesës, të cilit i kërkoj që të na jep një kuadër më të theksuar në lidhje me se si mund të hapim një gjirologari rrjedhëse në Kosovë. Unë e di to switch on the microphone. I'm online right now. Sorry, Krashnik, I will translate for you. Unë isha duke përkthy për ty, po pa disa pyetje, pyetja ka të bëj para së gjithashtu, cilat janë instrumentet që na ndihmojnë neve për operatorët e Kosovës për me marrë pjesë në panajiret italiane. Para së gjithash, Kjesa në fillim të secilit vit, pra në fund, në realitet në fund të vitit i cili kalon, pra, je përgatit një plan vjetor për vitin para tjetër, vitin e ardhshëm. Zakonisht, kërkesat për me organizu një panajër bëhet në partneritet me odën ekonomike, apo ndonjëherë edhe me ambasadat. Shumicën e rasteve janë, për shembull, na s'po mundem me të pa, Krishnik, s'po mundesh me... Apo më tash po të shoh. Pra, zakonisht, në fillim në fund të vitit, pra, Kjesa përgatit një plan për vitin e ardhshëm. Zakonisht, procesi është nëpërmjet komunikimit me institucione të ndryshme, për shembull, oda ekonomike e Kosovës, me Italinë, e tjera, por zakonisht na marrim pjesë në ato panajira tradicionale. Dhe në Berlin, ITB, për shembull, nëse ka ndonjë kërkesë për me marrë pjesë në ndonjë panajir specifik, atëherë i ftojmë partnerët për me propozu një vjet më herët, me na propozu në mënyrë që me përgatit dhe me kriju atë linjën specifike të buxhetit, sepse ma ka mundësi që me pasën mungesat të buxhetit për shkak të krizave, siç është tani. Dhe kur ka ndonjë interes për me marrë pjesë në ndonjë panajir, për shembull në Itali, na do të me ditë pakës më herët në mënyrë që me fut në kuadër të planit ton buxhetor. Çka neve bëjmë edhe çka na kur të organizojmë në panajër na mundohemi mbulu ato shpenzimet kostot operacionale, por nuk përfshihet aty edhe akomodimi për shembull, apo bilet aeroplanit, ato e bëjnë kompanit, ato me mbulu, ato shpenzimi mbulojnë kompanit, kurse neve i bëjmë tjera gjëra, sa i përket aspekteve kostove operacionale në kuadër të kornizës, çështjeve tjera teknike. Pra, procesi i aplikimit për me marrë pjesë në panajire është shumë transparent. Gjithçka është në dispozicion në web faqen tonë, kështu apo në media tona tjera, siç është për shembull media sociale, si për shembull Facebooku, Instagrami e tjera, edhe gjitha kompanitë mund me apliku nëpërmjet tyre, pastaj kemi edhe komisionin e brendshëm që e bën përzgjedhjen e kompanisë nëpërmjet atij procesi të aplikimit. Sa i përket bank accountit apo llogarisë, xhiro llogarisë, e para është që çka duhet me bë është duhet me regjistru biznesin në asociacion e regjistrimit të bizneseve dhe në Kjesa mund me ndihmu që përmenda se Kjesa ndihmon për fillimit dhe kur kryen këto procedurat e regjistrimit së bashku me kompani mund me shku deri kudo ato bankat e mëdha që janë në Kosovë, qoftë Raiffeiseni, qoftë Procredit, qoftë Ishbank, që është bank turke, pastaj është BNP Paribas, si BKT-ja, varet çfarë banke don, atëherë mundem me shku bashkë me deri te banka edhe me mbështet me e hap gjiro llogarinë. Për herën e parë është falas kur i ndihmojmë kët, edhe pastaj për me rujt, me mirëmbajtën atë gjiro llogari kuptohet duhet ndoshta edhe mu pagu një përqindje. Pra huj po pa problem mundet me hap një gjiro llogari bankare në Kosovë.
Faleminderit shumë për këto shpjegime. Unë kam edhe një pyetje tjetër, apo një kërkesë tjetër, dhe unë do të përgjigjem vetë. La domanda riguardava fiere in Kosovo, in particolare nel settore agri-food. Ishte në lidhje me panajiret në Kosovë, atëherë Kosova është përmes një katalogoteke duhet është paraqë në atëherë ishte paraqë të bëhej në maj, por shtyrë për në shtator të këtij viti. Nuk kemi akoma nëse do të mbahet kjo, a do të mbahet si panajir digital, si për gjitha eventet që janë po mbahen tani në mënyrë digjitale, do t'ju azhurnoj. Ndërkohë, ne kemi promovuar këtë panajir, nuk kemi më pas atëherë përmes edhe kësaj mund të bëjmë të atëherë Kosova nuk mund të përkrahasohet me panajirët e mëdha në Itali. Këto janë tipologjia apo kampione, por kanë mbajnë efikasitetin e tyre, po Bajert përfshin gjithë zonën, vlen të marrësh pjesë edhe në mënyrë digjitale, apo në qoftë se do të jetë mundur të jemi fizikisht aty, do të ketë një participim fizik. Ne gjithmonë përpiqemi që të marrim një partner, por kërkimi partner është një shërbim tour request dhe ka një kosto dhe ne nuk e ofrojmë në mënyrë gratis. Përpara e kemi ofruar në mënyrë gratis, por tani nuk është pjesë e paketës. Ecco, perfetto. Allora, passo sui partecipanti. È già autorizzato a parlare. Benissimo. Lascio la parola allora, prego. Non so se mi sentite, buongiorno. Përshëndetje të gjithëve. Flas nga zoti Shalo. Për momentin nuk është prezent. Kampanja alimentare apo fusha e ushqimit, siç është thënë në takimin e kërkuar në bazat italiane, atëherë fokusi jonë është informacione për dokumentat doganore, për transportin e furnizimit me produkte ushqimore të palëve të treta apo klientëve të tjerë. Kjo në fakt ishte për sa i përket lidhjes së liberalizimit doganar, proceseve doganore apo thjeshtëzimeve doganore. Sei muted. Ok, rispondo direttamente sulla. Atëherë ne përgjigjemi direkt, atëherë për sa i përket çështjeve doganore, ne gjithmonë ballafaqohemi disa probleme. Nuk është atëherë nuk janë probleme të zgjidhshme. Këto janë disa norma të cilat lidhen me certifikatat shëndetësore, sanitare apo dokumentet të tjera përcjellëse që Kosova kërkon, që janë kërkesa apo certifikata si në nivelin EU, si apo dokumentat për shembull për kërkesa të brendshme. Më rëndësi është që të keni kodet doganore. Ju duheni të dërgoni të gjitha kodet doganore dhe mbas të atyre kodeve ne mund të flasim.
mund të ketë edhe disa çështje që ngesin, që nuk mund t'i parashohim tani. Më mirë është që t'i flasim këto paraprakisht në mënyrë që mos të ballafaqohemi me një problem të mëvonshëm. Mund të shikojmë edhe validitetin e tyre. Ju lutem na shkruani pikërisht në adresat të cilat unë ju kam thënë më herët, dhe në qoftë se dëshironi të na bëni një pyetje, kemi një mënyrë të informatizuar dhe mënyrë më të rrjedhshme për të ballafaquar të gjitha urgjencat. Ju kërkoj që të bëni, dhe në qoftë se nuk e keni bërë tashmë, një regjistrim dhe ta dërgoni një kërkesë në mënyrë informatike, dhe pastaj ne do t'ju përgjigjemi në mënyrë më të detajuar. Na i dërgoni apo na i bashkangjitni të gjitha kodet doganore, kampanja alimentare, apo nuk ju dëgjoj më, në qoftë se kam qenë në qartë në atë që thash. Po, ju falenderoj shumë për përgjigjen e juaj. Atëherë do të shkojmë drejt për drejt në kanalet që ju sapo na sugjeruat. Ju falenderoj shumë. Gjithë të mirët. A kemi kërkesa të tjera? Atëherë ne kemi edhe 2 kërkesa të shkruara. Nuk e di nëse doktoresha Marti dëshiron të flasë. Puoi rispondere intanto alle altre scritte, le vedi, no? Sì, le sto vedendo. Mund të përgjigjesh në shkrimet e tjera? Atëherë. Nëse jemi të lidhur me rrjetin e Enterprise Europe. Jo, atëherë ne si ent, ne jemi një ent publik, nuk jemi një network i ndërmarrjeve. Nuk jemi të lidhur, është ky instrument mes ndërlidhjes së ndërmarrjeve. Atëherë pyetja në lidhje me edukimin, për scholarship, ndoshta do t'ja kaloj zotit Busa. Atëherë çfarë lloji fondesh janë të disponueshme? Guarda Elisa, intervengo io se non ti dispiace. Brusa ha dovuto lasciare proprio in questo momento. Posso dire che il governo italiano mette a disposizione ogni anno delle borse di studio. Në dispozicion, por për të pasur një përgjigje më të saktë, sepse kemi edhe shumë kooperacione të tjera italiane with other universities like University of Pristina, so the best thing would be to I can address this question towards the institution of that is not. Do t'ja kërkoj zonja Sarjana në adresën e mail, tani do t'i shkruaj në Q&A. Tani mund të nënvizoj që kjo që jemi duke mbajtur sot është vetëm një fillim. Atëherë ne kemi premtuar që ne do ta ribëjmë do ta ripërsërisim këtë në sektor të ndryshëm, siç është edhe Instituti i Kulturës, me të cilën ne veç bashkëpunojmë në promovime të ndryshme, që mundet të flasin për kuzhinën, dizajnin, kërkimin, inovacionin. Kjo pastaj do të ketë një rrjedhoj si komerciale apo kulturore. Atëherë nuk shoh duar të tjera të ngritura. Po e shikoj që kemi kaluar orarin që kemi parapar. Nga një anë jam shumë e kënaqur që të gjithë participantët kanë mbetur deri në fund, interesi ka qenë i dukshëm. Zoti ambasador, dëshironi të theksoni diçka tjetër? Atëherë edhe nga ana ime, Speakers, in particolare a quelli che hanno parlato alla fine,
che sono probabilmente quelli che hanno dato Në fund, ata të cilët kanë dhënë informacione më të dobishme për ndërmarrësit tonë, me rëndësi është që materialet do të jenë të disponueshme në ICE dhe uroj që kjo do të jetë i pari takim i rëndësishëm duke përcjellur edhe të tjera. Faleminderit Eliza për organizimin dhe uroj që të shihemi të gjithë personalisht, pse jo edhe në Kosovë apo në ndonjë panajër në Itali. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit dhe do të mbyll webinarin dhe do mbesim në kontakt. Faleminderit të gjithëve. Grazie, arrivederci. Chiedo alla regia di chiudere.